Seancat plenare jo të regullta pikat e rendit të ditës që grumbullohen dhe në shumicën e rasteve kur duhet miratuar ligjet, numri i deputetëve është i pamjaftueshëm. Ky është vlerësimi i punës së Kuvendit të Kosovës nga monitoruesit të punës së këtij institucioni. Në Institutin Demokratik të Kosovës, KDI mendojnë se me këtë dinamik po dëmtohet shumë puna e Kuvendit. Duke mos caktuar seanca me rregull dhe duke mos qenë të shpeshta sa duhet, po grumbullohen shumë pika dhe po barten nga një ditë në tjetrën. Ka pasur as deri në 7 seanca të 7 ditëve të ndryshme, nuk kanë arritur të përfundohen dhe gjitha këto pika pastaj grumbullohen një ditë tjetër, që shumë prej tyre ju humbet edhe vetë kuptimi pastaj, për shkak se nuk janë shqyrtuar me kohë dhe nuk kanë ndonjë efekt pastaj edhe nëse mahen këto interpelanca ose pika të cilat janë vendosur në rendin e ditës. Edhe monitoruesi tjetër i punës së Kuvendit Demokracia Plus vlerëson se Kuvendi i Kosovës ka dobësi. Shihet qartë që ka një mungesë të koordinimit në rend të parë në mes të vetë Kuvendit të Kosovës. Pastaj ka një mungesë të koordinimit në mes të ekzekutivit dhe legislativit. Dhe në këtë rast fajin kryesore mban vetë kryetari i Kuvendit, nuk është duke vërë punën e tij si duhet. Krejt kjo normalisht që po krijon një lloj kakofonie ose mosorganizim të madh në punën e Kuvendit të Kosovës. Të dy bashkëbiseduesit Albert Krasniqi dhe Valmir Ismaili këmbgulin se duhet ndërmarr masa për një kuvend më funksional. Kuvendi duhet bëj pra një organizim më të mirë dhe do duhet që një pjesë të fokusimit të punës së saj t'ia dedikojë mbikëqyrjes së zbatimit të ligjeve. Ka shumë ligje të cilat po miratohen, mirë po kthehen vazhdimisht në proces ndryshimi për shkak se nuk po gjejnë zbatim të mirë në praktikë. Obligim i pushtetit, i qeverisë dhe i koalicionit qeverisës që të mund të përballojnë këtë fluks të madh të kërkesat që vinë nga opozita. Kryesia në bashkëpunim me grupet parlamentare të mblidheshin më shpesh dhe të koordinoheshin më mirë, por po ashtu një koordinim më i mirë do duhet të bënte edhe në mes të Kuvendit dhe qeverisë. Në Kuvendin e Kosovës deri më tani janë miratuar vetëm 28 projekt ligje.